E sa të mrekullueshëm janë ato personat të cilve edhe ftyra ju është ngrit. Çdo gjë që premën kanë është e mushur me një rrezatim. Ka herë të vjen me pyetje me thon, po prej ka u vjen më kjo gjë? Ku e marrin tani këtë sen? Prej ka ju bërën? Është drita e Zotit që kanë mrenësi, ajo që i zbukuron, që i hijeshon. Është drita dashnisë e ti ajo cila prej për mrena i ban me kënd të gjallë, persona fantastik, njërës, si me kënd të thonë, i loqë që shërojnë shpirtin, që ri për trinë. Është një drita e Zotit që të ban në mënyrë konkrete me kënd ti edhe shkaktari pështimit e dikuj, i shnërimit e jetës e dikuj. Shajtja muni ka pasat dritin e fesë më rëndësi, edhe ka ndiku, nuk ka shklol, ka punu me të birin. E mandën Agustini ma vonë ka me ken shajt, ka me ken i këthym, ka me ken i mushun me Krishtin, ka me përqafu Krishtin, pështimin e shëlbimin e ti.